Fillimisht e falendrojmë i Allahun Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, i cilin e ka bo të dashër besimin, islamin, Kur'anin, dhe atë në ka zbukuru në zemrë dhe në shpirtë atan, e më pastaj qëmi selam dhe salavatin bi Muhammedin alai salatu was salam, i cili e kryo amanetin e vetë, e këshëlloj umetin e ti, selamet qofshin edhe mbi familin e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik, edhe mbi gjitha ta që ka me përci edhe ndjek, porosit, mesajet, e kësaj fejes dherë në ditën e fundit. Njështu ju përshëndet me përshëndetin Islam e Salamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Tema unitete, fuqi, unitete apo vlazri Islame, teme cila javlen të folet, bisedohet, diskutohet, trajtohet në kohën tonë bashkore. Vetë jemi dëshmitar se si humbja e këti parimit kryesor fe, që është një shtyllë madhështore, uniteti mungon në shoqërinë islame. Edhe duke ja nisur nga ky kënd, kam përgatit për juve diçka porosi, disa mësime që duke lutë Allahun Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu, mëse pare të përfitoj une nga kjo ligjerat, pas të edhe ju shkeni prezent. Uniteti e kundër të asaj është përqarja, apo grupacioni, apo frakcioni, qka të thuash, ketë vjen matë botë kuptim. Duke njësur në pikpamjet apo në soazat akides. Përqarja, ndarja, coptimi, grupacioni, i shpi njerëzit në përqarje. Kurse frakcionet, qëllimi saj është me rënu gjematin, unitetin, bashkësin, e normalisht në përmet kësaj, rënuot edhe feja Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. E për fatë të keqë, me keqare e thajme, në kohën e fundit, po thuj se ka arë në shpreje liderizmi. Në disa të ashtë quajtur lider, të cilët e kanë deviju, apo e kanë lathit një grup të madhë të gjematësh. Dhe janë shkëputur nga umeti, nga bashkësia islame, edhe me këta, ata e kanë të reguat vedijin e ullët islame, edhe kanë të regu se qëfar ambicije të vogla kanë, ambicije të sëmura për mu vetë dalungat të tjerët. Nga saj cili synon në ndarë dhe përqare, ajta ban me dije se është ka zbrit nivel tullt, sa ata që kanë qëllimet larta, ata piksionimi tyru është afrimi, bashkimi, nëtete. Edhe kjo është një farë fatal, gabim për besimin, për imanin e gjithë muslimanve. Edhe është gabim i randë fetar, i cilin nuk mundet mas një sen më arsitu. Nuk arsituat, nuk justifikuat mas një sen, a i cilin të nëton me shka përderdh rallat rrejshtën e muslimanve. Bile disa grupe, apo disa gjemate, për vetën e vetë gjenë arsitime. Pse andarë? Po që fse i pyta ta, tentojnë me arsitu, me loj loj argumente, me loj loj fakte, kënë se kanë argumente që ndosh që duhet mundajt, na nuk mujmi bashkë. Kanë argumente për aqesin arsitime, se përse andarë nga gjematje dhe bashkësia, edhe përpichin mi bindë të tjerët, duke mos pas parasysh interesin e përgjëshëm, interesin kolektiv. Edhe nga kjo, shka mund të rethin. Besimtarët e sinqert, besimtarët e drejt, edhe kur i cenohet ndo njerë, i cenohet interesi personal,
ata më shumë do të kenë parasysh interesin e përgjithshëm, edhe duke shpërfill ndoshta interesin e vetë personal apo të familjes së tij. Kur është mbytje, interesi umetit, interesi xhamatit, interesi shoqërisë, kjo ka përparësi, vëllezër të dashur, edhe nëse ndonjëherë shkelet interesi jot, për hatër madhështisë xhamatit, shkelet edhe përbijet interesi jot. Edhe pse ndoshta ki të drejtë apo ki hak. Transmeton Abdullah ibn Abazi se kanë dëgjuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Kush e sheh se në veten e vet i është marrë disa obligime, disa të drejta, ja kanë cenu dikush disa hake, i posedon ai disa hake, tjetë nuk i japin, ja shkelin këto drejtat. Edhe ky duron, ban sabër, nuk bën shkak pse ka marrë dënjë të drejtë, po me bë përçare, po duron. Sepse kush largohet nga xhamati vetëm për një pllumb, edhe vdes në atë hall, në atë gjendje, ky vdek me një vdekje të xhailitit, injorancës." Hadithe tjera që na bëjnë me dije se çetën ato elementët që shkaktojnë më bën dorë dhe përçarje. Thot pejgamberi Allahut: "Juve ju ka kaplu disa sëmundje të popujt kaluar. Smira apo hasedi dhe urrejtja. Ata janë të të mërshme si kurse te u i thikës. Nuk po them se ky është te u thikës që aruan kimët e flokëve, por te u i thikës që shkatron dhe të fejen, vashkatron fejen, dinin. Pasha ata në dorën dhe cilit është jeta ime. Nuk do të hinë në gjenet, për derisa nuk besoni." Shart, kusht, është imani besimi. "E nuk do të besoni për derisa nuk duhani me zveti. Atë ju të regoj për një gjë, po qëfë se ju e praktikoni, do të duhani me zveti, efshu selam e bejnikum, për hapë në selamin me sjush. Kjo është ka këton dashuri, afrim, unitet. Kjo që është prezente tek njerëzit, tek na, për fat keq, ndarja, e kini po, është fenomen, i duk shumë që nuk japin selam, edhe në mërë kjo është ka këton ftofje, ndarje, edhe sa ma shumë që largohet njëri nga shoku apo vëllai vet, atëre jep edhe hapësi para gjykimeve, edhe ma vështirë të kthehesh. Pra, duhet do e mos mi eliminu maksimalisht këto elemente që ka shkatrojnë ndarë dhe në përqarje. Në gjdo bashkësi shoqërore, në gjdo xhamat, në gjdo shoqëri, duhet më respektu rejni, do e mos, dispozitat e rejnit. Nga sa to sidhin, me vetëmin qëllim sidhin, regula të raporteve njerëzve. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, u ka përcaktuar pasardhësve të Muhamedit, alayhisatu wassalam, normat e mirësidhës e përgjithshme. Ata janë aplikuar në përmjet praktikës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shokëve të vetë që kanë qenë besnik. Ndërsa dhuna, zullumi më i madh kundër unitetit, kundër xhamatit, është të nxitet në përçarje, të nxitet në konflikt, në jo harmoni. Edhe për ata është detyrë, është obligim, është vajib të gjithë muslimanët të ndikojnë e të veprojnë në vendosin e rejnit, vendosin e pas pache mes muslimanve, drejtësi, si në gjemat, ashtu dhe në mesin e njerëzve të tjetër. Ky është obligim o vlezët të dashër, obligim fetar. Si individ, një ka një, ashtu dhe si umet. Obligimi kimi që dukush për neve, me ndiku maksimalisht. Me këthijat, si kur se ka qenë me herët, për ndryshe, kjo që ka ndohë, të janë këtë elementit gjajletit. Ju i diri se për nga mirë Allah, kur Allah e dërgoj në mesin e arraf vatje, si i pat gjithë atë qëshrien, në vrug problemeve të lasheve, si dhe mos në fokus ka qenë ndarja, përqarja, dy fiset më të mëdhaj në Medine, Euz vë Khazres, ka qenë me vite, me shekull, qka duke luftuar me zveti, për qka konflikteve dhe të përqarjes. Në duhet me investu, me kultivu me të madhe njërë tjetërin, dashuri me zveti, afrim, unitet. Po nëse ndonë do njerë, mu ka cafi, mu rokë,
Njëri jemi. Kemi epshe, kemi kanje, kemi mendime ndryshme. Po nëse ndodh, nuk duhet lihet me nejt indiferent, po duhet me marr hapa iniciativ, mu kanë guximtar, me ba për misime mes muslimanve. Edhe këta e kena porosi ujnore, ku thotë Allah në Kur'an, uajnë taj fetani minë el mu'minine qëtetelu, fa aslihu bejnëhuma. Nëse dy grupe, dy pale nga besimtarët, nga muslimanët, qka luftojnë me zvete, ka nërë në atë nivel, në atë deregje, me luftu me zvete, fa aslihu bejnëhuma. Hapi parë, përmisoj, bashkoj ato, këta du të bukone ja, iniciative, fe in bëgat ihdahuma, ale lukhra, fe katilu leti të bëgji, hatta të fi, e ila emrila. E nëse mas, lodhës, mundohësh, përpichësh, arvatësh, që me gjetë kompres mu pajtu musliman me zvete, po nuk shkon, vetëm se vazhdojmë, një pal, vrull palet si të duke luftu, atëre grumbullohen këtë palet, edhe e drejtojnë e luftojnë këtë parën, deri sa në këthejt në, fejnë Allahu Gjeleshanu, edhe Allahu Subhanu wa Ta'ala, i datat të cëtë janë të drejtë. Por ta vlezët të dashur, sikur për nga mirë i Allahut, Muhammedi a.s. të mos të kishte punuar, mi pajtu armicin që kam pas me shekuj në tokat arabve, mas me pas munu për nga mirë i Allahut, me bojt qëtijat, me bojt gjihat, mund, lodhje, se si me eliminuat anarkijen që ka dominu në atë apsir në Medine, nuk ishtë bujt më arrit këto sukseset, këto rezultatet në misionin e vetë, që ka arritur për nga mirë e Allahot për një periud shkurt me në 23 vjetëve, jo se i ka bashku, e i ka bashku, ata me sheku ka luftuar me zvete me në 23 vjetë, i ka bashku, ka themelu shtetë, ka qeni sukseshëm, mi paj nuk është bo me demrlëk, jo me përtaci, jo me pasivitet, jo duke ndetë, une nuk e marë hapin, jela që tërkuna, gjdo kush duke me kontribu, me investu që si, me ardhe dhe tek uniteti, kjo është po me lodhje, normal, gjdo se mbat me pun, nuk bat valaj me ndetën, duke ndetë, parazit, qka në duke ndonë musliman me zveti, duke luftu apo kacafit, me lodhje me mund. Edhe këtaj dashmi unë, Muhammedi a.s. mëra 23 vjetë, një periud shkurt e karit. Për këta është lavdruar nga anë Allah Gjeleshanu, se me shirin që Allah ja ka dhonë, ka qeni i butë dhe njerëzve. Por sikur të ishte për nga mirë Allah të fodulluk, dhe i vrasht, do të mbetën vetë, kishë me mbetë, dhe gjithë kishën më largu nga për nga mirë Allah. E Allah Gjeleshanu e urdhëroi për nga mirë që me falë, gjithmonë kur duhen ka cafigjet, dikush duhet me toleru, dikush duhet me falë, nëse do me bëhë dhe një zgjedhje, nëse do me bëhë pajtim, nuk ka shansa që do kush me mbajtë qëndrimin e vetë, do e mas me falë, e jo rasishtë Allah ka thonë, falja Muhammed, lutu bile për ta, bile konsultohu me ata edhe që është themel i shoqërijës të shëndosht njerëzit edhe me egzistu njerëzit, do e mas me falë, do e mas bëhë lutje për ata, do e mas e më konsultu më ullë, si t'ja bëjmi? Më hunë në bisedu, nëse ka nevoj me ditë të tëra, vetë marë rezultat që ka me ba unitet edhe bashkësime së muslimanve. Për ta Allah Gjeleshanu e ka registru këta, shka e thash, në Kuran, Sulen Ali Imran, ku ka thonë, febima rahmetin min Allah i lin të lehum. Rahmetin, thëtë Allah, më shirin që pata, ndaj teje, ta dhash, ta dherën biteje rahmetin, ishe i bud dhe njerëzve, falokum të faddan kalithel kalb, le faddo min haulik, me pas qeni vrasht. Edhe zemë fort, asë një anë nuk ishte afru ndaj te. Ishte largu, ka qeni but, tërheqës, i amël, i dhimshëm, ju ka dhim momente, neve nuk ato na dhim vlazni lëki, për ata ne kemi lëngë shto, si thojnë popli, në lerë, më kanë që dhimi me zveti, në sa ma shpetu të më afru dhe më ullë, për ata na kjo, është largu nga zemët e tona, imi bëtë vrasht, për ata, me pas qeni vrasht, dhe zemë fort, asë njoni ja Muhammed së të kishtë arë parteje, asë që kishtë pranu misionin tanë, asë davetin tanë, ishte largu, për ki qeni butë, ka qenë të rëqë, edhe ka përfitu umet, ka përfitu kabile me të mdoja. Me ardhën e islamit, është vendosër vlasni rejni, qetsia, janë kryu kushte për me jetu me zveti. Bile, me ardhën e pengamerit, shumë gjakdirë dhe që kanë qenë me arët, me arën e pengamit, janë ndalu,
Këshore, e, ka qenë ndryshues pozitiv. Duhet me ndryshuar vllazni. E kemi gjetë familjen, për shembull, të devijuar. Janë jashtë rrugës Allahut. Ashtu me ne parazita. Rrethin ku jetojmë lagjën me Allahs, duhet me ndryshuar. Ti do të bën ndryshime. Kjo është vazife, misioni pejgamberit, edhe ata që kanë ecën në rrugën e pejgamberit, të njëjtën hap do të marr. E xhakdir dhe e, çfarë xhakdir ka pas para se marr pejgamberi Allahut. Me ardhen finish, u ndalën, u ndërpretën, fisët, kanë qenë të pajtuar, dhe janë vendosër mardhonjët njërzore dhe martesore me zvete, është garantuar dhe siguria jetës, edhe pasuria, edhe dere, së s'ka posh 5 vleras dere, ashtë pasuria, ashtë jeta, janë mytëve, ju e dini qëfar gjahileti ka pas para ares islamitve, i kanë vorojës fëmijat për zxadive, këta kush e banë, asnjë logjikë është ndosë se banka. Pasuria është marrë më të madhe. Kush ka shumë, ai që ka qenë i fortë, ja ka marrë pasurinë. Me anën e pejgamberit, këto gjërat janë definuar. Nga se këto sahabët, shokët e pejgamberit, e patën kuptuar seriozisht porositë e pejgamberit, mesazhet e fesë Allahut, i patën kuptuar. E patën kuptuar se pejgamberi Allahu ju pa thon, besimtarët janë sikur se një organizëm, një trup. Nëse një pjesë e ti pason për shkak të një sëmundjes, kjo është pije në pagjumësi dhe pjesë tjera të organizmit, një pjesë e trupit të dhem, këtë trupi nuk është ratë, nuk të zë gjumi. Kështu du të me qenë, kësi ndjenja, nëse në disa musliman janë torturur, duhet me shiku dhe trupin tanë, me marësin e vetën, që atret i shikon gjonë transparent, i drejtje, korekt. Ata i patën kuptu këto hadithet, edhe i patën praktiku në jetën e vetë. Pra ndaj, nuk guzojmë të pajtojmë në padrecin. E shofëmi të në zullum, zguzojmë më, më pajtu. E asë në batil, pa vërtetën. Edhe në dhun, zguzojmë e asë në përqarja, e asë në grupacion apo fraksione. Për ta për nga mirë, Allah të ka thonë, la te që të më umet që ala dalale. Nuk pasarës të mi, umet jemë, nuk pajtojt në të kote, në devim, në të pa vërtetën. E shë zullumi, zullumi e shë pa drejt. Nuk pajtojsh, të të mërë hapë. Prandaj, kur do të vi deri të raporti mes njerëzve, mu të ndos, ndjenjat, edhe mundon njerëzit në grupe, në shumë grupe, apo në gjemate, më reflektu kjo, aja tendeset e këqia, edhe fillon më mbretëru, më një shoqëri, jo harmonia, nuk e njerëzit të rahatshëm. Për çfarë do çështje, është vajib, obligim, që ta japim atë kontributin, dhe të vendosim rën, qetësi dhe harmoni, të tolerohet rëmuja që ndodhë në mesin e njerëzve, të lashet, lloj-lloj rëmuje, lloj-lloj anarkie me ndodhë, edhe shka, të tolerohet, të eshësh, është gjyna, është mëkat, asë gjë mësë më marë hapa, që është duke ndodhë, që ka mësë dajna dëshmitarë, ku t'jemi më vlazën musliman t'i kanë të lashe punë me zvete, kur që si si kanë, qofte na në vendet të tona, qofte ju në, kështu i kemi, nëjna të thunat mënyre globale, i kemi jo mirë punë me zvete, edhe qka, të mos marësht hapa, mi eliminu, këto rëmuja dhe këto të lashe, është dëshmi se na i kina imanin e dopt, kjo që nuk po të zitije, s'po t'jep kuraje, stimulim, për me përmër hapa, me eliminu këtë duke të këqia, konkretin ma të full për qarë dhe ndarjen, ta ban me di se imani jonë është kara për thuës, është i dopë. Argument, thot për nga mire a.s. Me nëra amin ku mund kërën, fel ju gaj i rubi jedi. Kush nga ju është dhe një vipër të keqe, dhe një dukurit keqe, qoftë haram, qoftë grupacioni, ndarja, për qarja, fel ju gaj i rubi jedi, leta ndryshoje me me dorë, me njerë, le ta pengoja atë keqen. Fejnë lemje së të thi, pa nëse nuk mundet me dorë. Febi lisani, le ta qërtoje me gojë, ma vlezët e dashu, nuk në kajie, nuk ja vlenë a mundaj të mu ka cafit me zvete, mu fjallos. Fejnë lemje së të thi, po nuk mund është asë me gojë, në alhamdulla po mundi me gojë, se do të dhere ku andosh asë me gojë, nuk do të mundi. Fejnë lemje së të thi, febi kalbi hi, po nëse nuk mund është me gojë, qaj e me zemër, o Allah, nuk jam i kënaqur me këtë hallë që ka të ndodhur mes muslimanëve. O Allah, shlo rahmet mes tyre, largoj këtë urrëtit që kam mes vete, qaj e me zemër, fillem. Pas e thot, o dhali ke adha fuliman, e pas kësaj, ta ban me di se, s'të kamit asgjë.
Shtresa e tretë, nëse qënë me zemër, nuk merë iniciativë me dorë, pasë nuk merë shkollën e dytë me gojë, po vetëm se qënë me zemër, kjo iman i lishtë. Kjo është për vërejmi. Asë një nuk merë hapa iniciativë, se si me bo, me bo përmisim e pajtim mes muslimanve. Kjo është nuk me dollë. Ta varë me di se imani kara. Mësë me nëse nga imani fort. Unë jam në hak, kjo është nëmbë. Jo. Kjo është gabim trashanik. Fatkeqësia dhe musibeti i disa muslimanve është në ata se ata shumë energji shpenzojnë në përqarje, në fesat, në fitne. Ndërsa Allah ka thënë Kur'an, el fitne të eshedu min el katel fitnja. Përqarja, kacafitja, është më e keqe, më e dëshme se luftimi dhe mbytja mes juve. Të ndami, kjo është më keq se kjo s'ka ku shkon. Jo valla, lasë kënarë me luftu. Ti e prit luftën, a? Mjafton dorë kacafitja, kjo është e rrezikshme, fitni më i madh. Sepse në përqarje, në ndarje, nuk vritet vetëm linjëri. Individ, nuk shkon, se me pasin një e kishmi bo kabul, pe pranujmi, e pse nuk duhet me pranu, po me pasin individ, nuk vritet vetëm individi, por umeti, bashkësia, gjemati, shoqëria, e kështu me radhë. Pra, kjo është pak disisi imja, ndërsa, tash kam i të regu se qka ekzistojnë lojët e përqarjes, se dhe janë ato elemente qka e rrënojnë unitetin, e prishin bashkësien dhe gjematin. Vlecët e dashur, egzistojnë dy loj përqarje, edhe cëtë e në të gjonë shka e shpi njëri në përqarje. Njëna për tyre është, ajë loj përqarje shka, është, ajë loj përqarje shka rezulton, apo redakton, manifeston, frytin e mendimeve dhe qëndrimeve për barcët e tyre, për këtë arsye, nuk gjykojnë rivalin e vetë, por i bën respekt të merituar çdo kujt, duke mbajtur çdo kush me harmoni çështet e veta. Është një lloj polemike ndarje në disa mendime, mirë po, kjo ndarje mendimeve nuk shkakton urrëtie, po kanë harmoni, ti e mban qendrimin tan, ky e mban qendrimin, edhe pse shikon se ky është kundër këtij qendrimit, mirë po ky fryt nuk ndodh në telashe kacafite luftim, po gjeni far harmonie mes vete, e përdi far kompote. Lloji i dytë përçarjes është ata shka bine për qarje, për shka këtë qëndrimit jo tolerant, kunder rivaleve. Nuk toleron asesi, nuk toleron nuk zbret. Kjo është rezikshëm. Për qarje par, apo për qarje të para që cika, nuk janë të ndëmshme. Janë manifestimi disa mendimeve edhe ulimtimeve që ka kontribu ndoshta për me përparu mendimin të përgjithshëm. Dhe isa, e dyta është rezikshëm. E dyta cila bën këngulje, nuk gjin kur far hapsire, të toleroj, kjo është rrezikshme dhe dëmshme e cila e rënon unitetin. Ndërsa, ky lloj dytë që është i rrezikshëm, shembulli më i mirë është i këtyre përqarjes lloj dytë, ndër muslimanët ka filluar në kohën e Aliut radhiyallahu anhu, dhe i tharëve të tij me një anë, dhe i khavarijgjve dhe palevët e tjera rivale në anën tjetër. Ky ka qenë edhe fillimi krijimit të ndarjes, fraksioneve të shumta, që kanë coptu bashkësien e umetit deri në ditët e sotshme. Ashabët, shokët e pejgamberit, nuk janë pajtuar ndoshta në çështjet vanije, i thënë imperative, që nuk janë direkte, nuk janë bashkë direktive. Vanije, kanë më shumë se një kuptim. Mirë po asnjerë, nuk janë ndojnë në qështet që janë kafaije, konstitutive, ato që janë të prera. Ato që janë të prera, normal, ati nuk ka ndarje. Mi pa ato që janë vadinje, që janë thunë, dytës dorë, ka apsirë, ka diskutim. Në këta, nuk kanë pasur kur farë dami dhe përfejnë, asë që kanë dikuar në unitetin ndër muslimanët. Me të vërtet, është faqë aja gjersia dhe aja potenciali mendimeve islam në mesin e tyre. Kjo është dalim, kjo dalim ka qenë, do shtë adhe mëshira Allahu Gjeleshano Gjelle Gjelalo. Nga se, ata, disa jetë dhe hadithe, i kanë kuptuar me kuptimet të lojloshëm. Pa për këtë qkak, ndërmet veti, nuk janë ngritur asë njerë. Nuk kanë polemizuar me të madhe. Sikur shë për shembol, Abdullah ibn Umeri, që të rëkonë hadithin, nga pejgamberi salam, që ju ka thënë një ditë pejgamberi Allahut,
askush mos ta fali këndijen përderisa nuk mërin tekfisi beni Qurayza. Thot Abdullah ibn Umere kur e morën këtë hadithin, disa aja palëshe në gjunë këtë hadithin, vazhdojnë ki grupi me lëviz. Dukejth rrugës, disa njerës thot, i gjatë rrugës dukejth, yri thot kuaj këndijes, i zoni këndija në rrugë, edhe falën namazin në rrugë. Disa të tjerë thanë, ja, në nuk e falëmi, se pejgamberi Allah tha, me falë këndijen, ku tek fisi Qurayza. Kështu që një palë e falë, në ku një palë, ku ka mërja tje pëthuj se ka dore dhe kuaj, i këndijës dhe ka i në kuaj akshamit. E më pastaj, i ashtë ardhë lajmi, tek pejgamberi Allah, se sa ka më vepruar, e pejgamberi Allah nuk e ka qërtu asë një palë. Edhe pse në disa transmitime, thuhet se e ka përkat atë palën të që në ka falë namazën në kone duar. Mirë pa është ka është më e njërë, që është e dukshëm, se për nga mirë Allahot asë një në palë nuk e ka qërtum. A, mu i ka mendo kjo, se nuk e për qeshere qenë prera, se i ka thonë tekstualisht, mirë pa ka pas kuptimin që skuptun në një dhe bashkë decize. Ati këtu mund është me ledzu më spajtimet e tyre në mendime dhe në aplikimin e i qëtijadet e tyre. Mund është me një, historia, biografia sahabëve, është e përmushër, kam pas mendime, ta ketuk që nuk jam pajtuar. Mirë po nuk ka arë në deri nga deregje me pas përqarje. Për shemull, Abdullah bin Abazi, thot se Aliu radiallahu anhu ka thonë, nuk duhet me ngronë mishin që është prerë nga arabët kristian. Sepsa është të tradit e tyre, se asgjë nuk bëjnë pa konsumimin alkoholit. Për ta thot nuk lehet me angrë mishin arabit krishter. Dësa Ibn Abazi ka posë qëndim tjetër, ata që prejsin kristian është halal, edhe nuk diskutohet kjo. Kështë e të disa me një ku, mi për kjo s'ka qenë, për kundrazi, kanë kultivu dhe shuru, janë dash halë masumë ti. Shka të kjara, ku pe gjemi këtë energji potencial me vërrejt me zveti, nësë këne mësu disa mesele. Edhe kjo ndodhë dash, këna me cik, elementet që prishin edhe rënojnë unitetin, një për e tyra është mos dituria, ose dituria e pakt. Se njëri sa më shumë thënësot në dituri, largohen edhe ato barikatat e pengesave. Si pas akides e lësunetit, janë të lejuar mos pajtimet që ndollin në iqtiat fërraje, në mendimet apo interpretimet që janë dy të zdorë. Lejohet, nuk janë pare zdorë, thëllësore, pa janë deksore, munë është polimik, ty eshe obligim, ty eshe mustahab, ky eshe me kru, ama ta të cilës janë dy të zdorë, jo parime. Lejo të këllë sunetit, edhe këta mësh me gjithë nga për methejbët që janë të njërë 4 methejbët për një akt të i badeteve, kështë lëshurin me kam, dykush nuk eshe lëshurin me kam, dykush, këta kanë diskutim edhe petë janë atë suazat e këllë sunetit, ka hapsirë që shtet fërraje që janë deksore. Pra, mirë pas nuk ka ndodhë marë dhe në atë deregje, në atë nivel që me pas mos pajtin apo orretje apo i vdhim e zveti. Ta është ka me cikë shkacet e mos pajtimi, ta po elementet shka rënojnë unitetin, që kjo ma shumë të që duhet mu përqëndru. Te ma shumë uniteti, po mirë, o gjoti të full tash për elementet dhe ato komponentet shka e prishin unitetin. Po në përmjet anët e kundrë dhe e kupton realitetin unitetit, se që kjo shka të këndodhë mes neve janë, ata shka përrënojnë, po na i prishin unitetin dhe umetin dhe gjematin. Për përqarin që është duke ndodhë, pejgamberi Allah të ka paralajmëruar me arat, duke thonë, pasarësit e me, apo umet jem, thot, do të përqat në 73 grupa. Ka cik marët, jehudet jam përqat në 71, krishterët do të përqat në 72, umet jem në 73, e ka thonë, vetëm një grup është i shpëtuar, ata janë të cilët e ndjekin, ata shka jem unë e sot, edhe shok të mi. Dhe me thonë, për këta në ka paralimruar, po mi që në ka paralimruar për nga mërë allot, do është të eshme, do është të imdobi kështu dhe indiferent, ja. Një, elementi parë është mosdija. Par ta kanë thonë njerëzit, kanë thonë një fjallë e urtë, njerëzit janë armiq, ta asaj që ka nuk e din. Nuk onë që e din, nuk banë armiq, nuk armiqësohen. To nuk dim edhe për ta linë urejtja dhe luftimi mes neve. Njerëzit që din, pak janë më transa ata të cilët që din më shumë. Njerëzit që janë më pak dituri. Ata shaktojnë problem më shumë se ata të cilët janë me dituri më të plotë, më të kompletumë. Shafiu radiallahu anhu ka thonë, kanë vërejtur se gjithë bashkëbisedusit e ti, djetarë,
Thot i kam bindur në qëndrimet. Mirë po kur se si thot, gjithë më ka meshtur kontakt me ata që janë të paditur. Nuk ka mujtë me luftu, s'ka mujtë me mujtë ata që janë të padishën. Ai nuk e di peshën e diturijës i paditurit. Dietari po, jep argument, fakt e dëshmi, bindet dhe është. Ai që nuk di sa dush mi thonë, haj, e ka marrë një anë edhe. Për ta thot, nuk ka mujtë me mujtë ata të cëtë janë të padishëm i njërantit. Edhe është rrezik i madhë, kur i njëranti bëhet në badhë, në kryje të grupit të njerëzve. Bëhet lider i tyre. Dhe mënyrën e vetë gjykon mbi fenë dhe mbi fatin e njerëzve. Kur ata njerëz të cëtë nuk janë të ditur, ata gjykojnë mbi njerëzit. E ata e përcaktojnë fatin ardhmërinë e tyre. Nërsa pejgamberi Allahut ka theksuar se shenja e shkatrimit të botës është kur ata që nuk janë kompetent, ata të cëtë nuk janë kompetent, e marin udhëtsien, apo e marat timorin, të ne thojnë, e, ata e marin udhëtsien e njerëzve, ata që janë të padishëm. Bile, në hadithës që thonë, me ta sa, o i durgër Allahot, kur do të dulë kiameti, kur do të bësh katrimi kësaj botës, i dha uduja të lëmene, kur do të tupa amaneti, dukush ka pride, për këtë pozit, vjen dukush jamerë. Qëtë i ka prire për këta, dukush e zenë, është tu pa mëneti, përzirë e gjanove. Për ata ndodhën edhe, ka cafitet dhe përqarit, se ajë nuk mundet me orientu dhe me drejtuat fushatën që e ka zgjirë, nga se nuk është kompetent. Pasë në adjithë tjetër, shenjë shkatërimit e duturis, do tjetë kur, kur ignorantët do të dëpërtoj në kryrën e njerëzve. Pre adjithë që është adjithë i njohër, Ruwej Bida, ka thënë kush është Ruwej Bida, do të vjen një kohë ditët e mashtrimit, do të besohet Rencaki, do të rrehet i besueshmi, do të folë Ruwaybida. Kush është Rasulullah Ruwaybida? Thot, një rregull saf i tekallem fi amrin am. Një person i cili është mendjelet i thjesht, folën çështat të mëdha. Nuk ka detyri, ai merr atë drejtën me folën çështat të mëdha. Për ata edhe ndodhin çka ndarjet, kacafitjet, edhe nuk është prezant uniteti. 2. Mos pajtimi në natyrë, në karakter, në dëshira dhe në synime. Edhe kjo është interesant. Disa njerëz nuk pajtojnë me natyrë. Karakter nuk janë përbashkët. E keni ndëgjuar një fjalë që thotë, ky person asgjë s'm ka bë, nuk ma do shpirti dhe. E keni ndënjë njerë këtë fjalë? Të prezent. Ose kundër ta. Shumë e ma do zemra që ta. Kur nuk kam pas marrëdhënie raporte me ata. As kena marrë udhtim. As kena njës taj projekt, kur, mirë po ma do shpirti. Mos pajtimin e shpirtët e njerëzë në karakterët. Për nga mire, Allah të ka thonë, Erwahun gjunudun mu gjennede, ma të arefu, i telefu, o ma të nakero i këtelefu. Shpirtat e afërt janë unik, si kurse ushtart një pas njësht, resht. Ashtu janë shpirtat e njerëzë, janë unik dhe të afër me zveti. Ata shka një janë, afruen, unizohen njën me tjetërën. Wa ma të ne keru, i këtelefu. Ata shka kundështohen, shpërndohen. Prej larkë, nuk ja da dhe dohen. Natyrë. Mos pajtimi. Këta ditë e transmiton Imam Bukhari dhe Imam Muslimi. Të miret, gjithë mund anojnë ka e mira. Edhe në këta janë unik. Derisa të kitë të këqit, anojnë gjithë mund ka e keqja dhe janë unik në këta. Këta janë gjithmonë kundështarë që nuk mund të pajtohen. E mira dhe keqja gjithmonë kanë me qenë betejë, kundështohen deri në ditën e kiametit. Njeriu i mirë kur nuk mund të pajtohet me dhunën, asë mund të duroj, asë mund të toleroj të tjetri edhe e ka për obligim që tiranin, zullumi që është robë njerëz të ne indiferent. I miri nuk mund me ne, nuk mund me duru zullumi në padrësien. Njerëz dhe këqi, për kundrazi njerëz dhe këqi, në çdo gjë kërkojnë interesin e vet. Ata këqit, në çdo rast, hapësirë shans kur vjen, ata e shfrytëzojnë interesin e vet. E shpërfillin interesin e xhamatit. Edhe në këtë, këtë kuptim, ata bojnë çka mos lloj-lloj mundësie që të arrijnë synimin e vet. Ata janë nxitës të përçarës, këqit, sepse vetëm në bashkësinë e përçarë ata mund të paraqesin diç dhe dika të arrijnë me synimin e veta. Ata të cëtë kanë shpirët e smund. Për ta me një rast, Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, e pat
përgatit ushtrin në krye të ushtrijes të mujahideve e ka vendos Ebu Ubejden radiallahu anhu në kryen e palës tjetër të ushtrive ka vendos Amr ibn Asin radiallahu anhu duke urdhëruar të dytë ty të kanë bërë komandant për atë grupën ty komandant lider për atë grupën tjetër duke urdhëruar thotë ju dy me pas bashkëpunim me vetë me pas koordinim dhe harmoni amanet vasiyet edhe startuan, vazhduan dy komandant në shtrinë e vet. Pasi që shkuan në momentin që është dhënë Amr ibn As ka vepruar jashtë planave që ka qenë përcaktuar. Amr ibn As filloi mos më përmbajt në ata shka i durguri i Allahut ja përcaktua këty edhe Ebu Bejt ibn Jara. Në këtë moment një sahabe Mughir ibn Shu'be radhiyallahu anhu i ka bë vërejtje Ebu Ubejdës, jo këtina, komandati tjetër. Pi thëtë vërejtje. Qka? Thëtë për nga mirë Allah të ka obligu, thëtë, neve më në dhe heqë. Jo ki, e filoni, filoni, thëtë, i merë ingerencët, sikur se me qenë komandati jo, ndërsa ti jo ne. Qka i ka thonë Ebu Ubejdë në bjën gjarra? Monimen, kjo është menquri. Ka dalim mes dëturisë e menquri. Dikush ka dëturi, menquri nuk ka. Dëturin e grumbullon, po qëtër është me laboru dëturin, menquri. I ka thënë e bubejt e bëngjara këtina. Thot për nga mirë Allahot, në ka urdhru neve, mes mua dhe, Amr ibn Asit, harmoni. E në, mi u nështru këtë i urdhit. Edhe pse Amr ibn Asit, thot ka gabuar. Për nga mirë Allahot, neve dhe ka thënë, harmoni me zveti. Mos u ndani. Edhe pse ki gaboj, ta trashën e punën, të kërcëna e këthinë atasht, si kur e bubeti bën gjara, të kishte reaguar nga ki faktor, me pas reaguar hofshëm, edhe rep, kjo ka mundur me dërgu deri në ndarjen e ushtrijes, dhe në personelin e komanduës, për këtë arsyër e bubeti bën gjara, beti konsekuent, i ullzimve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që truat harmonia edhe bashkëpunime. Me gjesën e këtil e bubetit bëgjara, kësë sahab ka të reguar pjekurin e vetë, i pjektu kanë. Ka qeni matur, ka të reguar maturin, urcien dhe larkë pamësien e gjanave, që është këshile vleshme o vlasni për të gjithë neve shka marë mi pjesë në vendosin e përbashkët në situatat vendimtare. Kjo shembull i mirë për neve i cili është me një shoqëri, me një gjemat, me një shoqat, kur dhe marë vendime, dhe të me marë këtë qembë dhe bubetë me gjara. Mas me qenë shkak me prish unitetin. Se me pas kësy kjo, me pas më dëgjushat e mugera, edhe me ragu, hofshëm, ishë ndonë më njërë ndarë dhe përqarja. Mirë po ki ka toleru. E kalon me aqë, edhe shrutaj unitetit e baskësia. Tre, mos pajtim në qëndrime edhe në mendime. Mos pajtim në qëndrime edhe në mendime. Killoj mos pajtimit është i praneshën dërmjet e lisonetit, në mes shijave, edhe në mes Khavarijve, ndodhë për mas pajtimet, këto të dojnë shkak edhe ndodhë përqarja. Të elusuniti, bas, bosht, i ullumtimeve, për me bo ullumtim, elusuniti për një qështë, me më konklus, bas, temel e ka, kuran dhe sunetin, edhe e për cilë si pas, sahabë dhe selefit, kuran, sunet, edhe si kur ka thonë, selefu salin, këta e kanë bas, për me ullumtime, qështë një qështën rafshin e akidës, qoftë, qëriatit, qafë në halal, haram, e kështu më rallë. Këta e kanë bazament. Mirë po të shijet, hulimtim për me bo, ata kanë vetëm në basë Koranit, edhe si pas qëndrimeve të ehlil betit dhe imamove, nuk e marin sunetin. Edhe Koranin jo po, po thuaj se, kinë se e marin Koranin, bo, pastaj, në përmjet imameve, liderve të tyre, si e të një të pagabushëm. Edhe kjo ndolla jo, ndarja, se unë e ti në start nuk kina pajtu, unë e më pajtu në start, kur baj ullumtime dhe, qoft, e bojmi një projekt për bakshët, du me palën tjetër, si ta bojmi, si ki ti zanafilën, prej ka starton, si, kuran, sunet, si pas metodës, e lë sunetet, apo, si pas, se lë fosalin, ty, jo në fish kuran, sunetin se pranoj, edhe jo si pas avve, ka me lë lbejt, unë e ti në start e kina piknisin, ndarja, a në sunetet e kina bashkë për bashkët, pastaj, nëse kjo rezulton, me moni qëndin tjetër kjo, sprish pun,
se te ashtu e ke interpretu e ke kuptu, mirë po në bazamentën e te pajtohemi. E nëse në start, në bas, nuk pajtohemi, atëre lindin, burojn, qka ndarë dhe kacafitjet. Tjetër, katër, ekskluziviteti apo fanatizmi medhebor. A, edhe kjo është rrezikshëm. Gjatë historijës, ekskluziviteti medhebor i ka sjellë muslimanët deri te problemet dhe konfliktet të shumta. Çështja ka shkuar aq larg sa që më një xhami ka pas 4 mihrabe. Unë këta e kam pa, kam shku në Siri, kam qenë, kam studiu, sot e kësaj dite janë, xhamia me vite në Damask, gjinë në 4 mihrabe. Elhamdulillah, tash nuk funksionon, nuk falen në gjitho 4 mihrabe. Mi po në kohën me hershëm, po, Sheikh Albani, Rahimullah, ka me një kasit, të regon se ka arritat të periudhën, e të regon, thot kam qenë me dajën të e me xhamien, e me vite, filloj tha namazin më falë. I thash gjajë, sa të shkomi me fillu me falë namaz, ta jo, se tash janë të falë me thejbi, thot Shafi, pasi që kryt, pasi në shkomi thot me thejbi Hanifi, në mirabin tjetër e kështu. Tha e kuptova se kjo është fanatizëm. Edhe kjo normal, qere përqarje. Kështu ka ndohë kjo. Edhe shka, janë ndërtuar mihrabe, hutbe, si pas me thejbeve. Janë zhvlesuar imamat e me thejbeve, duke konsideruar imamat e tyre, jo kompetent. Kjo është krimi i përqarjes, që është futën në shtresat e gjanën muslimane dhe janë cëptuar unitetit tyre, edhe kanë zonë në ven në ranjët. Aje ka shkua dhe ma lartë. Ky me thep nuk e ka dhënë vajzën për djalët me thebi tjetër. Kjo është fanatizit e prunë. Dullet e na, nuk ullet me një vëllap se ka një qendrim tjetër dhe nuk toleron. Edhe është ti për stek, fanatik du të me qenë në Kur'an në Sunet. Pas taj tjetër, qka buron për i kësaj, nëse do në qendrim e mendime, mundet të vlezër, ka shantë me pas hapsirë. Mos bëmë se kjo nuk mujmë na me qenë përparushë, me qenë në vazhdim. E kjo është element që ka rënon unitetin, me qenë fanatik natë me thebin tanë. Kur njerëzit cëptohen, shkatrohen. Kurani e motivon kundërfenjen e mëkateve, gjithmonë jep kurajo, se duhet me kundërshu gjithmonë gjinojnë dhe mëkatin, përqarjen si smundje e shoqërisë, jo harmonisë, intriga dhe kështu me radhë. I lavdhon ata njerëz të cilët bëjnë dallimin ndërmjet mirës dhe të dëmshmës, e zgjidhin veten ajo që është më e mira. Në Kur'an Allahu xhaleshanu ka thënë: "Wal faltaku minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Letjeni grup çka urdhon punë të mira. Edhe ndalon nga punë të këqija, të gjithë kanë kontë shpëtuar. Urdhimet e punë të mira çdo është. Urdhon njerëzën unitet. Largimet e këqija, çka nuk kupton? Konkret për temën çfarë thon? Të largosh nga kacafitet për çarjet. Kto është grupi më i shpëtuar? Kjo është grupi i shpëtuar që ka më kukur të alis në dunjo e në botën tjetër. Sikur sot në botë të brëntëron të interesi unik, dunjo sot nuk kanë që mbetron interesi global, unik. Do të qërënjusën edhe uria, as varfëris kish pas, fukar alëk, as analfabetizm, po janë interesi disa grupeve, disa individeve në botë, ata bojnë rëmujë dhe qërëdit. Për ta, do shëqen qërënus loj varfërije, urije, analfabetizm, shumë smundje, nuk do të kishte as luftra, as dhunë e kështu të nxashme. Duke pas parasysh këta, në shumë pjesë të botës, për ta lërzon mirimi e vujtje të loj lëshëm, për shkak interesit personal, speshikon interesin unik përgjithshëm. Ibn Taymija, Allah i mëshiroft, ka thonë, kur do të vi deri të përqarja në bashkësi dhe umet, fillon shtregullimi që shpije në zhdukje. Kur në umet dhe në bashkësi mbretëron harmonia dhe rahatia, aja fillon të përparoj dhe të forcohet, sepse bashkësi është mëshira Allahut. As ka thoni dashmion, o lë gjematu rahme, o lë firkatu adheb. Uniteti, gjemati, bashkësia, o shenë se Allah ka zbitë rahmet dhe mëshirë. Nëse sheni se këni coptim darje, a shenë se Allah shë i dhruar, ka zbiti i dhrimi Allahot. To një bëjmë dy. Kjo shka duke ndodhë, mes një vendare, a ludonë se Allah ka zbiti i dhrimi në vetë. Më konë që jemi kompakt unik, argument se Allah ka shlu rahmet. Për qare është që menduri, dhe është flak që i djekë thët umetin dhe bashkësin, e që mës të vitë dhe të kja të gjithë antartë e sajtë umetit, veçantë për gjithësit
janë të obligueshëm që të unjësohen, të afrohen parimet e të mirës dhe eliminimin e të keqës. Nëse mbretëron jo harmonia e një bashkësie, e një shoqërie, një xhamati, një vendit, duhet parashtruar pyetjen, a thua vallë? Mos është dënimi Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu. Vallë. Çfarë dënimi është kjo të cilët ndodh për çfarë mes neve? Ndëgjoj Allahu çka ka thënë Kur'an. Kul huwa qadirun ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a. Fat Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu. Thuaj, thuaj Muhammed, a i ka mundësi të dërgoj kundër jush dënim mbi ju, një, dënim në këmbët e juaj, tre, ose t'ju ndaj në fraksione dhe grupe që ta shioni të keqen e njëri tjetërit. E ndëgjua ta jetin? Allah ka mundësi t'ja be dënim, prej lartë, dy, prej poshtë, e treta që është më rrezikshme, çka që ndajnë në grupe, edhe çka ta shijoni të keqen e njëri tjetrit. Apo jo. Përçarja është fatkeqësia dhe musibeti më i madh, shkatrimi më i madh çka i ka goditur njerëzit në përgjithësi. Përveç llojeve të tjera të dënimeve, Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu ndhefin e vet, idhrimin e vet mbi njerëzit e manifeston edhe në këtë mënyrë vëllezër të dashur, duke ia kthyr kundër të tjerëve. Se fillojnë t'i vinë interesat e veta personale mbi interesat të qanë kolektive dhe të përgjithshme. Për ta, Xhabiri radi Allahu anhu sahabe, thatë kur është shpallë kjo ajet që lexova, thuaj, se Allah ka mundësi, ju dërgu dënim nga lartë, me lloj-lloj dënime dhe ndëshkime, apo nga poshtë, me qarrje tokës, apo e treta që është duke u ndonë në grupe. Dhe kjo është dënimi i Allahut, thatë Xhabiri radi Allahu anhu, thotë se pejgamberi Allahut për llojin e parë, dënim nga lartë, edhe llojin e poshtë dënim nën këmbët, ka thënë pejgamberi Allahut kërkoj mbrojtjen, mbështetjen tënde o Allah. E për të fundit ka thënë, kjo është lehtë për juve. Për të parën e dytën ka kërkuar mbrojtje. Ndërsa për të fundit kjo është në dorë të juve. Njerëzit vetë duhet të ndërtojnë edhe të kultivojnë çka raportet, marrëdhëniet e tyre. E të përpiqen me të madhe, maksimalisht të eliminojnë të gjitha ato marrëdhënie që ka e prishin me vete. Nuk duhet me prit vetëm Zotin Allahun Gjeleshanu me intervenuaj vetë, me eliminu këto individat, apo grupët të cilët të entojnë që interesin e vetë, tja imponojnë interesit të shumicës. Mas me prit vetëm nga anë Allahut. Rasti këtit ka qenë edhe ne, edhe me Muhammedin, për Amirin Allahut, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, i cili në përputhje, në ata që ka pas, kone vetë ka pas loj, loj, për qare ka cafitje, po e maksimalisht ka sakrifiku, ka fliju, është lodhë, është përpich, edhe me shkallëcine vetë që ka pas, ka ardhë deri të unitetit dhe bashkësie fuqishme, ka pas harmoni, dhe kanë qenë kopang në kone për nga merit Allahot. Nëse njerëzit nuk i kundërvijin dhunës, të keqës, tiranijës, kriminelve, por presin këta, ta bëjnë dykush tjetër, për ta, me anë të pa atyre njerëzit do të shiojnë dënimin e Allahot, për shkak se nuk janë kundërvirë dhunës dhe padrejësisë tyre. Ndërsa pejgamberi Allahut i ka lutur Allahun Gjeleshanu që ta ruaj umetin e vet nga përçara, e kjo nuk i është pranuar. Ju dini këtë hadithin, kur është lutur pejgamberi Allahut, e kanë lutur Allahun për tre gjëra. Dy mi ka pranuar, ndërsa tretën jo, më ka refuzuar. Kam lutur Allahun Gjeleshanu që umetin tim mos më shkatërrojë nga uria. Më ka dhënë. Kam lutur Allahun Gjeleshanu që umetin tim mos më shkatërrojë me forcë. Më ka dhënë. E kam lutur Allahun Gjeleshanu që mos ndodh përçara. Këta nuk më është dha. E kjo është më dhajët prej neve, sësa na do të punojmë dhe investojmë që me pas unitet bashkësi edhe me largu përqarën dhe kacafitën. Nërsa i bën Hajar Askalani, kura ka komentua këtë hadithin, për tretën gjanë, pësa thua vallallaj nuk e ka dhanë, që për me pas unitet, me largu përqarën nëse ndodhë, ka thani i bën Hajar Askalani, shkaku i mos pranime të kësaj, të pjesës të duas të fundit, janë mëkatet e umetit. Largimi nga udhëzimet dhe thirrjet e Allahut Gjeleshanu, nga këshillat dhe rekomandimet e tij dhe mos punimi sipas asaj që na ka mësuar Allahu Gjeleshanu dhe Gjelle Gjelalu. Përqarja është punë e shejtanit, punë e djallit. Shumë fytyrësia dhe diskutimet e rrepta i ka shpije deri te mos pajtimet dhe konfliktet mes njerëzve vëllezër. Këta dy lindin
si realitet dhe armiqësis mes vete që kanë njerëzit. Edhe mës kësaj, normal, rjedhon fraksionit dhe përqara. Pastaj, njerëzit duku zhyt vetëm se thelsohen në përqarje dhe në ndare. Mi po duhet adimi se përqarja ndodh për shkak edhe të shejtanit, se shejtani është përbetuar tek Allahu xhaleshanu se maksimalisht do ta devijoj umetin, njerëzit mbi të ademit. E devijimi çfarë do të thonë kupton? Një presa është edhe coptimi dhe ndarja. Ibn Abazi ka thonë mos u ndesh me vllajën tënd asnjëherë. Hipokriti nuk e kupton thot urtësinë e harmonisë dhe nuk beson se ajo harmonia sjell shkatrime. Interesant. Çfarë çfarë fjalë ka thënë Ibn Abazi? Mos u ndesh me vllajën tënd asnjëherë. Nga se munafiku apo hipokriti nuk e kupton urtësinë, bereqetin, frytin e harmonisë, edhe nuk beson se jo harmonia për qarë dhe kacafitje si edhe shkatrinë. Nërsa, Lukmani, a.s. thotë kur Allahu Gjeleshanu ja dëshiron shkatrimin e një popli, elen në grinde, në kacafitje, në gjidal me zvete, që janë grindet s'kan fryt, s'kan produkt. Kjo nuk kuptonë ajo është e për qarëja. Lodhen mas i badetet, aktivitetet dhe fillon me pas polemika me zvete. A ekzistojnë njerëz që kanë prirje për konflikt dhe për diskutime të rrepta. Kurse mas kësaj fshihen që është ai mikrobi rand i përqarjes dhe mospajtimit, sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tek Allahu xhaleshanu ve xalla xhelalu, njerëzit më të urrejtur janë grindavecët mes vete. Ata më të këqij që grinden për çdo sen kanë apetit, nuk ka safit, qka mu balafu që me vlajnë vetë. Ebu Darda ka thënë radio Alanu, nuk do të ishtë djetar, deri sa se pari nuk bësh në zënës. Kurse me diturin arritur, nuk do të ishtë ditur, deri sa nuk punon si pas dhije sa arritur. Nëse të pronë në grindje, do të gabosh mjaft, dhe do të gabosh mjaft nëse je te për skeptik, dhe ke gënjuar mjaft nëse pohon se kriimi ndodhë jashtë Allahu Gjeleshanu. Amen. Dhe me potencu pjesën e fundit. Edhe, keme gënyu, keme rejt, nëse pohon me thonë se që kjo grindja, që është duke ndodhë, është, jashtë Allah, kjo me ndodhë mes njëve, vëllezër të dashur. Pra, uruani grindjeve në fejnë Allahu Gjeleshanu, sepse kjo shkatron vepat e mira. Sot jemi dëshmitar të diskutime dhe polemikeve të shumë të shkandollin, shkaj presin, shprej njerëzit me fjallë të ronda, me akuza, me fyre, me lloj-lloj zhvlerësimi dhe shprejet argumenteve të lloj-lloj metode kundër bashkë biseduese që banë. Qoftë ndoshta me fjallë të gjalla direkt, apo me shkrime e rëndojnë edhe shfrytëzojnë me mjetët të shumëta, ndoshta e të eprojnë, i hinë rak edhe vllajt vet. Ndërsa pejgamberi Allahu ka thënë, muslimani ndaj besimtarit, muslimani ndaj muslimanit e ka haram, edhe pasurinë, edhe gjakun, edhe nderin. Kjo është ajo limiti i fundit që zguzon ti më prek nderin, ndërsa sa më të madhe, e shohën, e fyen, mos tash pikë kacafite, ndoshta vjen deri në drejgje dhe luftimet mes vete. Pra, unik duhet të qemi në të vërtetë. Unik në hak duhet të qemi. Ata nuk ka dyshim. Si pas Abdullah ibn Mesudit, gjemati është një grup që janë unik në të vërtet. Mirë po ndodhë dhe njerë në disa gjonët të cilët haku është prezent. Mirë po, dami është te për i madhë. Nuk ka atë shumë që duhet me pas grindi dhe përqarja. I është thonë një ditë për ditëve Abdullah ibn Mesudit se khalifja besimtarve, Athmani, e ka falë namazin e drekës dhe i këndijës në minne, në kone haqit, rritorit e haqit, e ka falë ka 4 reqat. Dërsa është një orë se në minne, kër i u tharë musafir, namazin shkurtohet. Cëtë dëmos në minne, kër i e në kone haqit, namazin e drekës dhe i këndijës shkurtohet në 2. Thotë, Athmani, radiallahu anhu, khalife, i ka falë, ja, Abdullah ibn Mesud 4. E ka pa Abdullah ibn Mesud se, mas kësaj qëndrona ja, ndarë dhe përqare, ka thonë, khilafu shërë. Mos pajtimet si edhe në dam. Në disa hadithe tjera, në ka nërë se këto që ka bëhë Athmani, ka falë namazin 4 reqat, ka posë edhe një farë synimi, ka posë një farë qëllim, një farë urqie. Thuët se kanë treguar
para se me fal namazin drekës, kanë treguar, ka thënë se ka në xhamat, që janë duke fal pasteje, disa që kanë ardhur nga vendet e larta, sa e kanë pranuar fejen. Edhe ka pas frikë Othmani radiallahu anhu se nëse fal namazin e drekës dhe ikindis nga dy recitat në Mine, ka pas frikë tha se do të kthehen në shtëpitë e vet, edhe do ta falin namazin e drekës dhe ikindis nga dy recitat. E nga urtësia e vet, ai çtiadi, e ka bë këtë, edhe e ka i është falë dhe është të leru. Për këta dhe jora, si që ka kuptuar qëllimin, që është duke ndodhë Abdullah Mesudi dhe ka thonë, khilafu shërë, mos pajtimet si edhe në gjithë mon, dam. Për ta pejgamberi a.s. i ka duftuar se në gjdo, në ka të reguar se në gjdo kontribut, në fushën, e forcimin, e unitetit, gjematit, kjo është shpije, të dërgon të qënë në rahmetin Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Kurse gjdo pengim i kontributit të tim, vetëm se kjo është pinë qka në idhrimin dhe zemrimin e Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Nërsa Aliu radiallahu me një fjalë ka thonë, vdekin e ka konsideruar më të mirë se jo harmonia dhe jo unitetin gjemat. Ka thonë, gjykoni bi njerëzit ashtu si që dëshironi për vetë vetën. Thot, unë e urej për qarjen, andaj ose jetoni në harmoni, në gjemat unitet, ose vdishtni ashtu sikur që kam vdekur ashabët, shokët e pejgamberit sallallahu. Për ta, ata që ka, pasosht edhe një vazhdim, i kësaj ka thanë, aja që ka nuk të pëlqen në gjemat, është më e mirë edhe më e dobishme, se aja që ka e dëshiron në përqarje. Të durojsh, më mirë në gjemat, edhe se nëse ka disa, ka të safitet vëgle, edhe pse ndoshtë asë nuk të ka dëshirë, asë zemra, më mirë është të durojsh edhe, më mirë është se sa të bashka të dëshirojsh në përqarje. Pra, ajetet, mjafton ajetin që duhet me pas të vendosë mes syve të balet. Wa atasimu bi hablillahi gjemijan, po la të farreku, kap një të gjithë ju për litarin e Allahot e asë si mosë përqani. Litarin e Allahot ka ndonë djetarë të lojloj komente. Dikush ka thënë se ka përqenim Kurani dhe Suneti, dikush ka përqenim fatë shëriati, dikush se ka përqenim fatë halal dhe harami. Si do koftë ketë, vinë me një fatë përfundim, kap një të gjithë ju për ligjën Allahot. Për fejnë Allah, që është kushtetut, progres, në këtë dunja dhe bundën tjetër, e asë si mosu përqani. U ati Allah, u ati Rasul, pas të jetë tjera, respektoni Allahun Gjeleshanu dhe Gjelle Gjelalu edhe të dërguen ti. Fela të nazau, mosu ka cafit, fëtëf shëlu, nëse nëse ka cafitin me zvete, që do të bonë, këni me dështu, ولا وتذهب ريحكم اما باستاي ليس دوت دشتوني رفلكتون الله ديشكا ما يكيش دوت يومبت فوشيا سكيني ماس انرجي اس كوفات اس بوتنزيال اصبروا اذا باني صبر دوروني ان الله ما صبرين لسا الله جل شانه واش ما فاتسيت دوروي برا انيري او سينديفيت نوك باراتش كور فار فورس ان ذاتن ذات اس فوشي اس نوك افرون مونسيت ماه مير بو atë vlerën, atë peshen më të madhe, e arrin vetëm kur i mbashkësi, kur vlerat dhe ato kvalitetet e veta i unifikon me njerëzit tjerë, nëse në vete asë njerë nuk mund është të kore sukses. Edhe do të përfundoj me një të regim të për të vogël, në disa transmitimi ka ardhë, thotë se pejgamberi Allahut Muhammedi Salasem, me një rast e ka pyetur një njeri që ka qenë nga një fis. Ka qenë njeri thjesht, beduin. Mirë po ky person ka qenë me një fis i cili ky fis e patën rrethukuar fise të tjera të fuqishme. Të mëdhaja fise të mëdhaja e kanë rrethukuar fisin e këtij beduinit. Dërsa ato fise të tjera kanë qenë të fuqishme. Edhe me çështje ushtarake. Edhe i ka thonë si keni mujt me mbijetu dhe me u përballu këtyve sfidave, këtyve fortunave, edhe keni arrit me nejtë aqë balavachum, e ka thonë me një përgjigje që është mesaj jimin dhe juve, ka thonë kemi qenë unik, kemi qenë unik me zvejtë, repse pak edhe e kina përbalun. Këto ishë njësa fjallë, njësa porosi, njësa mesaje lidhe me unitetin, lusë Allah në Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, me emrat e ti të bukra dhe cisit lartë, në mbojë nga umeti bashkimit, umeti unitetit, lusë Allah në Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, që Allah të zbret, të lëshojnë bineve rahmetin, të largohi i dhrimin e vetë, lusë Allah në Gjeleshanu dhe Gjelle Gjelalu, Allah të nëjzbari, ftyrat në ditë ku shumë ftyrat do nëzijet,
në atë ditë ku nuk bëndu bia së pasurija, asë mave, asë pozita, asë karjera, përveç ai cili vjen me iman, me besim të shëndosh edhe me punë të mira, nga sa lutja jone fundit është, alhamdulillahi, rabbil alamin, Allah ju shpërbleft.